Vera 2023, më nxehta në histori. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Vera e këtij viti mund të ketë qenë më nxehta në historinë e njerëzit, të paktën për aq sa mbahet mend. Në këtë përfundim arrin studimet e kryera nga Copernicus, Agjencia e Bashkimit Evropian që studion ndryshimet klimatike. Në studimin e saj më të fundit thuhet se gushti ishte muaj i 6 të radhazi, ku mesatarja globale e temperaturave të sipërfaqes së detëve dhe oqeaneve u rrit në mënyrë të pandërprerë, duke arritur nivelet më të larta të regjistruara ndonjëherë. Matjet janë bërë në zonat detare ku nuk ka prani akuish. Mesatarja e temperaturave të ujrave detar në fund të gushtit arriti në 21.02 gradë Celsius, një rritje me 0.07 gradë Celsius krahasuar me Marsin dhe 0.13 gradë krahasuar me të njëjtën periudhë të 7 viteve më parë. Një situatë e tillë ka theksuar edhe fenomenin El Niño të ngrohjes së oqeaneve që ka shpeshtuar katastrofat natyrore mbi sipërfaqen e tokës. Në një studim të publikuar muajin e kaluar nga Agjencia Europiane, arrijej po ashtu në të njëjtin përfundim se hemisfera veriore përjetoi verën më të nxehtë që në 1940 kur nisën të regjistroheshin temperaturat e ajrit, që mund të jetë edhe më e nxehta në 120.000 vite që kur mendohet se fillon historia e njerëzimit.